Sara dhe Bardhi janë çifti më komentuar në mediat rus. Ish banorja Sara Gjordeni teksa është në pritje të vajzës së saj të cilës i kanë bërë dhe emrin publik tashmë, Nea, ka bërë një bashkëbisedim me ndjekësit e saj në Instagram. Me anë të një Ask Me a Questions, një ndjekës e ka pyetur Sarën: "Të kam mbetur peng që nuk u bëre nuse me vello, apo do e realizosh më vonë?" "Të kalon mendja, nëse mendon se kaq ishte martesa jonë," është përgjigjur Sara, duke na lënë të kuptojmë se do të ketë patjetër një dasëm mes çiftit. Kujtojmë që çifti i njohur Sara dhe Bardhi patën fillesa të romancës së tyre brenda shtëpisë së famshme në Shqipëri. Pas daljes nga shtëpia, ata vazhduan lidhjen e tyre dhe tashmë janë duke pritur të vinë në jetë e vogla e tyre. Me sa duket, do të kemi një super dasëm në showbizin tonë.